Në këtë pjesë të fundit do të ndalemi si edhe çdo ditë në zhvillimet, dinamikat që lidhen me Big Brother VIP 4, shtëpinë më të famshme të shqiptarëve, pas një prajmi që ndoi që mbrëmjen e shkuar me shumë emocione, Valbona la shtëpinë, ishte në një nominim kok më kok me Laertin, ishte pikërisht zgjedhja e këtij të fundit, pra ai pranoi sfidën e vëllait të madh siç u shpreh Laerti, megjithatë është kritikuar shumë nga banorët e tjerë për këtë zgjedhje, veçanërisht edhe nga Valbona. Ndërkohë, gjesti është surprizuar nga prindrit e tij mbrëmjen e shkuar, e po ashtu aktualisht janë 3 banorë në nominim. Gerta që është në nominim të përhershëm, një zgjedhje e Aldos që në ditët e para të këtij edicioni, e nga ana tjetër janë edhe Jozi me Aldon. Gerald Qerimi, kolegu gazetar, është me mua në studio për të ndalur në këto zhvillime. Geri, mirë se erdhe. Mirë se gjitha Fina. Nata e mbrëmshme, shumë me emocione, absolutisht po. Ishte paralajmëruar në fakt që do të ishte një natë e zjarrt me shumë surpriza, por dua ta nis tek dalja e Valbonës. Dalja e Valbonës për mua nuk ishte surprizë, ishte një dalje e parashikuar edhe nga sondazhet online që ishin bërë nga faqe ndryshme në rrjetet sociale. Valbona ishte një ndër ato banore të cilët pritej dilte në këtë televotim që ishte kokë në kokë me saj dhe Laertit. Për sa i përket aspektit lojës, Valbona ishte një lojtare që kishte një lloj potenciali brenda shtëpisë Big Brother dhe në këtë pikë të lojës unë mendoj që ishte e tepër që të dilte, pra po mund të zgjaste edhe pak në shtëpi. Për mendimin tim ka banorë të cilët, siç është Aldo, që nuk i është ndjerë zëri i gojës brenda shtëpisë Big Brother, dhe mendoj që në këtë lloj pike që ishte loja, Valbona edhe mund të rezistonte, por duke ditur se si është formula dhe mekanizmi Big Brother, ndonjëherë ka dhe nga ata banorë të cilët cilësohen fort brenda lojës, dalin edhe para. E qartë, po nisur nga mënyra se si shkojnë në nominim, kokë më kokë, ishte një vendim i Laertit shumë i kritikuar edhe brenda shtëpisë. Tani, publiku ndahet në dy siç ndahen dhe banorët. Për mendimin tim, unë mendoj që Laerti bëri zgjedhjen e një lojtari, edhe unë tisha brenda asaj shtëpie, çmimi i madh është vetëm 100.000 euro, do i marrë vetëm një banor. Nga këto që do i marrin, unë mendoj që Laerti tregoi egoizmin, pra e mbajti lojën e Valbonës brenda shtëpisë. Pa diskutim që po nëse Valbona i quan Laertit dhe marrëdhënie me Laertin si një lloj tradhtie, edhe Valbona në tjetër kohë, kur në një pikë tjetër të lojës, ku mund mendonte që ishte pak më e fortë dhe pak më e favorizuar edhe nga aleanca që ka brenda shtëpisë, mendoj që do bënte të njëjtën zgjedhje. Në mos me Laertin me një banor tjetër. Kur në garë janë parat. Në fakt Valbona nuk e bëri. Se edhe Laerti nuk ishte para një zgjedhje të detyruar. Mund vazhdonte të ishte një lojtar me to. Asu nuk thash që Valbona e bëri. Problemi është që në një pikë të garës, rreti Dafina ngushtohet dhe në një lloj forme, mendoj që duke ngushtuar rreti dhe duke ardhur lojtarët, ata do hajnë kokat e njëri tjetrit. Primari i tyre ishte të hynin në këtë garë për çmimin e madh 100.000 euro. Po, a tregoj nga ana tjetër që Laerti nuk kishte pasur ndjenjë për Valbonën? Pra i gjitha kishte qenë një strategji loje? Po kjo ka qenë e dukshme që litën një për mua. Domethënë për mendimin tim, Laerti dhe Valbona nuk kanë patur lojë. Valbona e ka përdorur për lojë, mund të ketë pasur një lloj pëlqimi deri diku, po nuk mendoj që ka pasur ndjenja aq të forta, sepse nëse ka ndjenja, mendoj një puthje të ishte shkëmbyer brenda shtëpisë Big Brotherit. Apo jo, siç mund të ketë ndodhur me Loredanës Jozit, mund të ketë ndodhur gjestit të Eglit, apo çifteve tjera. Historia e Big Brother ka treguar që duke ndonjur 24 në 24 apo çdo kontakti fizik ishte i pashmangshëm. Laerti dhe Valbona nuk kanë patur asnjë kontakt fizik, asnjë darkë romantike, asnjë shenjë dashurie brenda asaj shtëpisë. Duam të bëjmë çift me zor, po hajde i bëjmë. Po ata vetë dinë që nuk kanë çift dhe kanë pranuar që nuk kanë çift. Mund të kenë pasur një lloj pëlqimi, një lloj flirti, një lloj gjoje edhe për të ndihmuar brenda lojës, është i okej. Por çift real apo çift me premisa për të ndodhur diçka jashtë, unë nuk i kam parë asnjëherë Valbonën dhe Laertin. Edhe pas spektaklit të mbrëmjes së shkuar, ka pasur debate për plasje të forta. Ne do të ndjekim shkurtimisht një nga debatet më të fundit mes Eglit dhe Gertës, e kthehemi në studio pas pak. Priti që ka nuk e bajë, po ju na e keni shpikur që në javë të parë po e njëra tjetër. Ja e keni shpikur që në javë të parë po mbaron Big Brotheri. Ti komenton timen. Po rrime Gerta tani, se keni gjetur ju që po imsoni vetëm asaj, plaset e propët mbaruat. Një fjalë keni gjetur. Thuajeni jam gjetur deri lart. Pastrim. Erdha këtu ta pastroj me ju që jeni zhuli i Shqipërisë. Po boll tani. Zhuli ka filluar tani. Jo, s'ka filluar nga unë zhuli. S'kam bërë ndonjëherë zhul në këtë shtëpi. Unë s'kam bërë ndonjëherë zhul njëri në këtë
këtë shtëpi. Zhul njeri në këtë shtëpi nuk kam bërë unë. Mua më kanë bërë. Nuk kam bërë zhul njeri unë këto. Dhe nuk vjen këtu për ta pastruar veten. Veten nuk vjen këtu për ta pastruar. Tu vetëm bëhet shtëpis. Tu vetëm bëhet shtëpis. Unë kam marrë vetëm mos lë rrugtimin tim për gjysmë ashtu. Mos ta maj mend ashtu. Nuk dua ta mbaj mend veten time ashtu të dalë nga kjo shtëpi, se nuk e meritoj. Po vetja nuk pastrohet në një lum si ky. Vetja nuk pastrohet në një lum si ky. Kisha bën kohë jashtë me pastru veten time. Kisha mundësi jashtë. Se i kam të gjitha akseset. Kam gjithë parajsën kur kam dalë. Kam gjithë parajsën kur kam dalë. Mirë, ishte një episod debati, në fakt në Tryezën e Darkës, për çështje pastrimi, apo hajtë të gjejmë një arsye, sepse tashmë po shkojmë drejt finales së madhe dhe duhet patjetër të krijojmë protagonizëm. Shikoj, fillon të shkoj debatin mes Eglit e Gertës, një debat për të siguruar një vend në finale, që do thotë, pra, në një kalkulim shumë të thjeshtë unë mendoj që Gjesti, Laerti dhe Rozana e kanë një bilet për finale në optikën time. Pra, të këta të tre janë, nëse finalja do jetë me 4 banor, siç ka qenë në Big Brother 1 dhe Big Brother 2 VIP, atëherë i bie që ajo bileta e 4 do ndahet mes Eglit edhe Gertës. Jozi jo për shembull, nuk është në këtë garë? Jo, nuk mendoj që është Jozi në këtë garë, as Loredana, as i pjesë tjetër e banorëve. Dhe mendoj që bileta e 4 do ndahet mes Gertës dhe Eglit. Në rastin që kjo bilet do jetë vetëm për 4 banor, atëherë njëra nga vajzat duhet shkojë, duhet të luftoj për ta marrë këtë bilet. Qose pastaj janë 5, është it's okay, do iki Egli, Gerta edhe Treshja e parë që sapo përmenda më lart. Mendoj që në këtë pikë të lojës të gjithë banorët po luftojnë për të kapur finale. Nëse e pe mbrëmjen e djeshme, në fund kur Edioni tha javën tjetër do të tregojmë datën e finales së madhe të Big Brother, të gjithë ishin aq shumë të lumtur se menduan që do zbulojnë finalistët, pas kuptuan asgjë se çfarë mund ndodhte. Por problemi i pjesës së lojës, aty brenda është komplet strategji e mirëfillt. Gerta ka bërë strategjinë e saj, në këtë moment gjithë grupi Gertës është shpërbërë, unë mendoj që gjitha grupet e shtëpisë janë shpërbërë, pra nuk kemi më një divan blu dhe një divan të kuq siç ishte në fillesat e këtij Big Brotheri. Mendoj që gjitha aleancat, një aleancë shumë e çuditshme, po më duket ajo mes Jozit dhe Gjestit, të kohët e fundit ka një sintoni, ndoshta për shkak edhe të gjithë gjës që Jozi ka parë në rrjetet sociale. Nga Jozi, po nga Gjesti jo. E kuptueshme nga Josti, por nga Gjesti jo. Shiko, unë mendoj që Gjesti në pikën kur Egli doli nga loja, pra alatja e tij më e fortë në lojë dhe e dashura e tij brenda shtëpisë Big Brother, mendoj që në këtë pikë ai gjeti një mbështetje, sepse Rozanën ai e ka, pra, të ta shpjegoj me fjalë më thjeshta. Ideja është që Jozi është një lojtar, i duhet një lojtar. Po shikoj si funksionon strategjia e Big Brother. Po besoj tek Jozi. Ai ishte shprehur që nuk do ta sillja më në shtëpi, pastaj e solli në shtëpi, ndërkohë që po ju sjell për t'u nxjerr prap. Shiko, Dafina, ka një gjë, Big Brotheri, gjithmonë gjelat e Big Brotherit kanë bërë aleanca me banorë më të dobët. Që do të thotë, kryesisht, për shembull Rozana që është një ndër emrat e fortë brenda shtëpisë, Gjesi që është një ndër emrat, pa diskutim që në një pikë të lojës ata do shpërbëjnë aleancët me njëri tjetrit dhe do kalojnë të aleancat e banorë që janë pak më dobët, siç është Jozi, Loredana e tjerë. Si kuptohet që një banor është i dobët apo një banor është jo aq i fortë? Sepse situatat që dalin në prime, situatat mbështetja me dorë trokitjet e publikut në studio, me televotimet e kaluara. Pra Jozi ka qenë në javët e para të Big Brotherit banori i parë, po themi, që ka dalë nga shtëpia e Big Brotherit nëse Valbona nuk do thynte kutinë e emergjencës.